Shikues të nderuar, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se takohemi edhe sot në emisionin ton të dashur. Lexojmë së bashku emisionin Drejt për Drejt, që ju vije për çdo ditë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, me qëllim që të kalojmë disa çaste të mira, të kemi një atmosferë të bukur në familjet tona, duke lexuar fjalën e Allahut, duke përfituar nga mësimet dhe dobitë e Kur'anit. Në veçanti edhe duke u kënaqë me leximet tuaja të këndshme e të bukura e të rrjedhshme, të cilat kryesisht i marrëmi nëpërmjet telefonatave, por edhe me musafirët tanë që na nderojnë dhe na gëzojnë për çdo ditë. E që sot kemi dy musafir nga Prishtina, kënde i kemi Sarën, mirëserdhe Sara. Mirëserdhe. Dhe në anën tjetër është vllai i Sarës, Abdullahu, mirëserdhe Abdullah. Mirëserdhe gjithë. Këta voglysh do të na lexojnë diçka prej Kuranit, sigurisht, çka kanë përzgjedhë për emision, por ne do të vazhdojmë me rrjedhën e emisionit të zakont që unë do të lexoj një pjesë të Kuranit e pastaj vazhdojmë tutje. Jemi në faqen 324. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَهٌ مِّن دُونِهِ فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمْ كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Të dashur shikues, Allahu i lartësuar vazhdon me disa ajete me tematika të ndryshme, kryesisht që lidhen me besimin. Thotë Allahu i lartësuar, nuk kemi dërguar më parë njerëz nga në popujt e mëhershëm, për vetëse
të gjithve, pa asnjë përjashtim, mesazhi ynë, porosia ynë, urdhri ynë ka qenë që ta dinë se nuk ka kush që meriton adhurim përveç Zotit. Andaj, adhurojeni Allahun. E disa prej tyne, prej dhujtarve, thanë që i gjithë më shirëshmi, Allahu i lartësuar, ka fëmijë. I lartësuar qoftë ai, i zhveshur nga emet është Allahu. Për kundrazi, ata janë robër të Zotit. Qofshin njerëzit të cilët i kanë pretenduar se janë fëmijë të Zotit, qofshin melekët e Allahut, të cilët, për të cilët i dhujtarët pretenduan se janë bija të Allahut. Ndërkohë që melekët e Zotit as nuk janë gjini. Ata melekët e Zotit nuk i paraprin Allahut me asnjë fjalë. Nuk thon asgjë përveç atë që Zoti i Madhnum i urdhëron dhe ato ose ata veprojnë. Allahu din se çka ka para tyre dhe çka ka pas tyre, para se të krijojë ato dhe pasi ka krijuar. Melekët e Allahut nuk mund të ndërmjetësojnë për askënd, përveç për atë që Zoti është i kënaqur dhe lejon. Ato nga frika Allahut janë të devotshëm, janë të friksuara dhe të përkushtuara. E ka prej tyne, ose ai që ka thënë prej tyne, se unë jam Zotë, këtu në këtë rast qoftë prej njerëzve që kanë pretenduar që janë Zot, sigur se faraonët të ndryshëm e të tjerë, apo edhe prej shoqërisë së melekëve që për, këtu për qëllim, sipas tefsirit, është Iblisi i mallkuar. Të gjithë këta që pretendojnë se janë Zotër para njerëzve, Allahu thotë do të jenë të poshtëruar në zjarrin e xhehenemit. Kështu do të jetë përfundimi dhe shpërblimi për zullumqarët. A nuk e shohin ata që kanë mohuar, a nuk e shohin ata që nuk kanë besim, se qejtë edhe toka ishin të përbashkëta, ndërkohë që, thot Allah, ne i kemi ndarë ato, e kemi bërë që prej ujit të buroj çdo gjë e gjallë. A nuk besojnë ata? A nuk i shohin këto argumentet Allahot? Ndërkohë që, thot Allah, i lartësuar, e kemi bërë tokën të mbrojtur me kodra të rënduara, me qëllim që të ruajnë stabilitetin e saj, të mos dridhe, të mos lëviz, në kuptimin që të mos jetë e pa përshtatshme për banim në tokë. E kemi bërë në to rrugë e rrugica që njerëzit të lëvizin e të shkojnë kah dëshirojnë. E kemi bërë, thotë Allahu i lartësuar, qiellin mburoj një kulm mbi tokën, dhe i ruajtur, ndërkohë që njerëzit, ajetet e Zotit, mrekullit e Allahut, shenjet e Allahut, dëshmit e Allahut, i lën prapa shpinës dhe nuk kujdesen për to. A është Allahu i lartësuar, i cili e ka krijuar natën e ditën, ka krijuar diellin e hënën, e të gjitha këto notojnë dhe lundrojnë në hapësirat qiellore. Thotë Allahu i lartësuar, nuk i ja kemi dhënë përhershmërinë, përjetësinë as kujt para teje. E nëse ti o i dërguar vdes, a thua vallë, do të mbeten ata të përhershëm? Nëse i dërguar i Allahut si krijesa më e veçantë, krijesa më e dashur Allahut, do ta shijoj vdekjen. A mendon kush se pas ti do të jetë dikush i përhershëm? A mendon dikush se do të jetë i pavdekshëm në asnjë mënyrë? Pse? Sepse kullu nefsin dhe i katul maut, gjdo shpirt, gjdo gjalles, gjdo kryes, do të ashjoj vdekjen. E ne, juve, do t'ju sprovojmë në këtë jetë me vështirësi dhe të mira, me vepra të këqija dhe të mira. Të gjitha këto janë sprovë, janë fitne, janë test për juve, e përfundimisht të gjithë ju tek Allahu do të ktheheni. Këto ishin parafërsisht kuptimet këtyre ajeteve që lexova para juve të dashur shikues. E tani është rradha për dëgju për juve. Shofim çka na sjellin telefonatat e para. Kush na lajmërohet i pari? Apo e para? Selam aleikum. Aleikum selam. Na pizrele. Edhe njëra emrin se nuk dëgjova?
Asja, bukur shumë Asja. Çka do më na thonë sot? Disa ajete e surës Buruq. Mirë shumë, hajde të dëgjojmë. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dhati burud, wal-yawmi al-ma'ud, was-sahihi wa-majhud, qutila ashabu al-uhdud, an-nari dhati al-wakud, ism 'alayha qud, wa-hum 'ala ma yaf'aluna bil-mu'minina shuhud. Dhe këto. Ah, mashallah, bukur shumë. Talhana, kemi atë afër. Salamu alaikum. Aleikum salam, Talha. Njët. Qëka do më në këndu sot? Disa jetë nga Surja. Nga Shia. Mirë shumë. Hajde me bismillah. Isë nga Shia se... Në regull. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal atak hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a 'amilatun naqiba tasna naran hamiya tusqa min 'aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari'a la yusmin wa la yughni min ju'a wujuhun yawma idhin na'ima بسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاوية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم Thumma inna alajna hisabahum. Mashallah, bukur shumë Talha, i mrekullueshëm si gjithherë. Zotë ju rujti, dha gjithë të mirë. Salamu alaikum. Aleikum salam, rahmetullah. Vazhdojmë tani me telefonata tjera. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jam Abdullah Poci nga Vështërria. Mirë se erdhe Abdullah. Urime mua i shendi Ramazonit, Allah na pranuft, a gjërimi velet suft. Amin, gjithve, Zotit rujtë dhe ty, dhe ashtë do të mirë. Unë kam përgatit e që të lexoj surën fil. Surën fil, hajde të dëgjoj. A'udhu billahi minash shaytanu muajim. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل قيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كأصف مأكول Mashallah, bukur shumë. Abdullah po shkon në shkollë? Po. Cilën klas? E të katërtën. Klas të katërt. Po mësimin e Kuranit, a je duke ndjek në kurs apo shkon në xhami? Më shumë në kurs. Po. Në kursin xhamia mirësia. Po. Vështërre, çështë ka pak Kuran. Ah, mashallah, mirë shumë. E këtë sure që lexove, kjo sure ka një historie, një tregim shumë interesant. Atë kujtohet, po, qka bëhet fjallë? Po, elefantit. Po, surja elefantit. Qa bëhet puna me elefantin? Që kanë shku me rëzu qobën që tani Allahu ja ka shkatëru. A, shumë mirë. Me gurë. Kur ka ndodhë kjo edhe?
Natë vit që ka lindë pejgamberi jon alayhi salatu wasalam. Allah shpëlbof, bukur shum. Abdullah, Zoti të rujt. Selam aleikum. Faleminderit shumë për telefonatën, gjithë të mirë për ty. Kalojmë telefonat tjetër. Orna. Jeni emision drejt për drejt. Shofim, apo merret lidhja. Të dashur shikues, ju mundemi na telefonu edhe në Viber, edhe aty dëgjohet edhe më mirë, sidomos edhe ju që na përcjellni nga jashtë Kosovës. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam Suhela nga Prizreni. Mirë Suhela, çka do më na këndu? Surën Te Betje Dhe. Mirë shumë, ta dhe gjojmë. Bismillahirrahmanirrahim, Te Betje Dhe, e bille hebi u atëb, ma agna anhu malihu wa ma kasab, se jes la naran dhe të lëheb, omratu hammalet el hatab, fi gjidhiha hablum min mesed. Mashallah, bukur shumë Suhela. Po ti apo ndi? Orna? A mund të mundra? Po mundet. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë jam Esma Prizreni. Qka do më në këndu Esma? Sot do të më thonë surën Elem Nashrah Leke Sadrak. Hajde ta dëgjojmë. Bismillahirrahmanirrahim, elem nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladhi anqada dhahrak, wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakka fansab, wa ila rabbika farghab. Bukur shumë Esma, ju lumë që të dyjave. A bën edhe vllove? Pa tjetër. Selam aleikum. Aleikum, selam, bukurash. Unë jam Suhejbi nga Prizreni. Mirë se na erdhe Suhejbi. Qka do më na këndu ti? Pa du me thonë surën Ikra. Mirë shumë. Hajde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. خَلَقَ الْإِنْسَانَ مِنْ عَلَقَةٍ اقْرَأْ وَرَبُّكَ الْأَكْرَمُ الَّذِي عَلَّمَ بِالْقَلَمِ عَلَّمَ الْإِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ كَلَّا إِنَّ الْإِنْسَانَ لَيَطْغَى أَنْ رَآهُ اسْتَغْنَى إِنَّ إِلَى رَبِّكَ الرُّجْعَى أَرَأَيْتَ الَّذِي يَنْهَى عَبْدًا إِذَا صَلَّى أَرَأَيْتَ إِنْ كَانَ عَلَى الْهُدَى أَوْ أَمَرَ بِالتَّقْوَى أَرَأَيْتَ إِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى كلا لا لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كذبت هاطية فلندع نادية سندع الزبانية كلا لا تطيع واسجد واقترب. ما شاء الله سهيب ما شاء الله كثام بر مريكولي. السلام عليكم. بريت ويش باك بريت ما سوغوت سافيتي كي تيت اتشو شكي مسوكا سورة كاشمير me babin. A me babin, apo? Mashallah. Po. Mirë, atë kujtohet qka është e veçanë këtë sure, qka është që dalën për sureve tjera? Është ajeti... Më veçanë. Në këtë sure është ajeti i parë që ka zbrit në Kurana, apo? Po. E këra. Që do me thanë, ledza. Apo? Po. Të lumë të sojbë. Faleminderit shumë për telefonatën. Që të tret ishit të mrekullueshëm. Zotë ju rujt e ju dha çdo të mirë. Na knaqët me këto leximë, kaq të bukura. E marrëm këtë telefonat edhe pasaj kthehemi këtu në studio të mysafirët tanë. Hajde Orna. Jepja. Hajde. Na thuje emrin, prej nga je. Nazlie Salia. Edhe njerë emrin. Nazlie Salia. Nazlie. Mi Nazlie, qka do më na këndu ti? Elhamen. Hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
أطعتك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين ما شاء الله تلومت ناس دي شم بكرة كثان apo ndjekti në kurs në xhami apo diçka? Jo, me mamën e kam qenë. Me mamën e kam qenë. Të lumt. Po shkroni atë Kur'anit? Edhe me mamën e kam qenë. Edhe ato i kam mësu. Sa mirë. Zoti të rujt. Faleminderit shumë për telefonatën. Edhe ti. Çdo të mirë. Mirë, a shkojmë me Sara na me Abdullahin? Sara, a shkojmë me ty së pari? Çfarë do më na lexosh sot? Në fatin e parë surës Yasin. Hajde me bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلا الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين ما شاء الله ما شاء الله سابو كورتين كلاس باشكان سارة كاترت كلاس كاترت شو شكي مسؤولة زي من القرآن الكشمير Një herë shkruajnë të kemë mësu me mamin tani në kursë jam. Në qëfar kursë jetë të njëkë? Akademi e Health Kids. Health Kids jetë të shku? Na, mashallah. Edhe, qëka për mësoni aty? E, ja, këna njësë me fillu me mësu surën Yasin. A, po? Tani kur të përfundera me vazhdu me surat tjene. A, mashallah. Bukur shumë, ju ljumët për mrekulli. Zatë ishë për bleft. Po mirë, po këthejmë i pak të dhe telefonata, tani ma vonë pak me Abdullah. Hajde, shofim kush është të prit në lidhje. Apo në dëgjan, jene mi së ndërit për drejt. Selam aleikum. Wa aleikum, selam. Unë jam Humejda nga Klina. Humejda. Humejda nga Klina. Bukur shumë, Humejda. Qa do më në këndu ti? Surën El Qadr. El Qadr. Hajde, të dëgjojmë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربك من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ما شاء الله ما شاء الله حميدة تنسى بكرة كثان شبتي من بكرة تمير أنا ترغن شو كم سوكة سورة؟ ممامين ممامين بولدزي من شكرونياتي كم سوكة با؟ بو Edhe si po kalon Ramazan? Mirë. A ja ke nisë me bo nëjë hatme? Po. E mirë, e këtë surët që nëjë ledzove, atë kujtohet qëfar përmbajtje, qëka do me thanë, qëka përmendet? Për qëka bëhet fjalë? Për një natë shumë të madhe që është në Ramazan? Natën e kadrit. Natën e kadrit, pra të lumët. Faleminderit shumë, Humejda. Zotit rujt, falimderit, qdo të mirë. Kalojmë telefonat tjetër, mirë presim telefonatat në numrin e shfaqur në ekran, edhe në Viber, po ashtë të mundin me telefonu. Ajde Orna. Kalojmë telefonat tjetër, është dikush në lidhje duke prit.
Radhën e kete. Selamu alaikum. Aleikum salam. Selamu alaikum. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A na të regon të që shëki emrin, për nga për na telefonan. A për na dëgjan, na për cilë në përmjet telefonit, ju që doni me marë lidhjen, prit në lidhjen telefon, jo në televizor. Ok? Selamu alaikum, unë jam Iman nga Gjiloni. A bën emrin, me thonë edhe njerë, edhe me ngrit pak zonin? Unë jam Iman nga Gjiloni. Po, Ema? E du me, me thonë ku valohin. Po, mirë shumë. Hajde, fillaj. Po? Bismillahirrahmanirrahim. Ku valoj e had, Allahu samet, lemi u let, lemi u let, lemi u kulehu, ku fën e had. Mirë shumë, Ema. Cilën klas po shkon ti? Në tretën. Klas tret. Po ndjek në i kurs në gjami? Apo si ke mësu këtë dovë, këtë lutje? Këtë dovë ti ke mësuar duke u folur me mamin. Po. Dhe kështë jam duke mësu. Mirë, qësh po kalon me Ramazan? Mirë. Mirë shumë. Apo të merë babin të ravi, apo është vonë për ti? Jo, unë kështu pa të ravi, vetëm kështu. Vesh me iftar? Po. Mirë shumë. Qaj është me rëndësi. Iftari mos me na ikë. Zotë i rujtë, faleminderit shumë për telefonatën. Gjithë të mirë për juve. Ka me thonë edhe një sure? Po, orna? Sure, një sure, a ban me thonë? Po, ti je Ubejdi, apo? Po. Cilën sure dhe më në thonë? Surën El Bekra. Surën El Bekare? Po. Krejta? Po, vetëm të asajitë. Po, dhe qëllë sesi. Hajde të dëgjojmë. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما شاء الله بكرة شو مبيت فالمديرت شو برتلفوناتان السلام عليكم عليكم السلام أجدت مير Vazhdojmë telefonata tjera. Orna. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam Sejt Kastrot nga Prishtina. Mirë se erdhe Sejt. Çka do më na lexu ti? A do më thonë një sure? Sure ngoshi. A gjysë e në heta kam thonë në i diti e tërdhve gjysën. Mirë. Edhe e ka një surë në fil. Mirë, hajde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akwab wa hadayn. Wa hadayn. Afela yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat vazhdo prishtuit Afela yanzuruna Hajde Said Ai Saida Saido وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وسرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف
الرفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. ميرشم تلوم تسيد زوتي سكوبي أنا فيلين كما تعرفون بوا هايدا برا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا أبابيل ترمي بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله بكر شم سيد تي ابشكان جامي ايتون ديك ناي كورس يو تو شي كم سوق تو سوره ما مسون ما مسبا سكاكو اشكان تي بونا ابو سوي تي كيتي جاشت جاشت اوريت شي مال زوتي ترويت فالمديريت شوم كثر بر مركولي اوريمه مو رمضاني هذا يو شوم اوريمه جست ميلات السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مير حمارم تتلفونات بس تايك فيمي تي عبد الله يكتون ستوديو. ورناني. السلام عليكم. عليكم السلام. يا مزوني غات بشتينا. بو مروى. أبنى فان سودان مثال. بان مثال. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهبي وتب ما أغنى عنه وماله وما كسب سأسلى نار ذات لهب وامرأته لتلفطف في جيدها هبل من لسد مير شو مروان تليومت أبنى غزوه بعد جلسة السلام عليكم. عليكم السلام بكراش. محمد. تيك يا أمر محمد. اكزافش. تكاد من أثنت محمد. با. هيدا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا الله أحد. الله الصمد. لم يلد. ولم يولد ولم يكن كفوا أحد. أحد ما شاء الله بكر شو محمد تلومت. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ميرشم هذاك تو كيمي مسافر نستوديو هذا زطري عبد الله. عبد الله في شيء؟ مير شو بك هلا؟ مير أبو شكون شكولتي؟ بو سين كلاس؟ ات بس نجاش نال ده جاش تي ماي ماسه سارا بو ميرشم انت تشاكي برزيل ملزو سورن فجر سورن فجر هذا هذا جاي بسم الله الرحمن الرحيم والفجر والليالي العشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذي طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليهم رزقه فيقول ربي أهانن
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تهدون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأن له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذبه عذاب العذاب أهبر أحد ولا ينفق وثقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي عمادي وادخلي جنتي وادخلي جنتي ميرشم تي عبد الله باش كنت نيتي كورس مع سارة باش أكن نفلو باش كمسي من أشكرون يا ولد زيمن بو إذا تي تمسو تي سورة ياسين بو ما شاء الله مير شوم نشكول تشبك الان مير ممسيمة مير شابت بلتين ما شوم تسلي الان ماتماتيكا اوه ماتماتيكا سبورت اكي نتشاف ناي سبورت بو مفرابو انا فوتبولين فوتبولين اكي تشافا ما شاء الله مير شوم صوتي ترويت مير كان بيت ديسا منوتا ديرين فونت ميسيونيت شوفهم ناي تلفونات بوكورة تكنشمة هاي دورنا Jam Almir Hüseyin Gafiri Zoye. Edhe njëherë emrin të lutem? Almir Hüseyin. Almir Hüseyin. Mirë Almir, çka do më na thon? Elhamdullillah. Hajde filloja me bismillah. Elhamdullillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Ja ka në budue, ja ka në stajn, ndërë sirata dhe dhina në antarejhim, gëjrim magdubi, alejhim dhe dalin amin. Amin. Bukur shumë, Almir. Falem derit shumë. Zote që përbleft. Zdo të mirë për ty. Marëm telefonatën tjetër. Selam aleikum. Aleikum selam. Po urna, jam Amra nga Gjakova. Amra, mirë se erdhe në emision. Mirë se u gjeton. Si po kalon? Mirë. Qa ke përzjedhë për emision? Qa do më na thonë këtë emision? Surën Kurejsh. Mirë shumë. Hajde ta dëgjojmë pra. Bismillahirrahmanirrahim. Li illa fi Quraysh, illa fi him rahlata, shita hi wasayt, fal yabudu rabba hafal bayt, alladhi at'amahum min ju'i, wa amanahum min khawf. Mashallah. Bukur shumë, Amra. Si ke mësu këtë surët janë, të regon? Ne. Në mësuesën e ta. A po, a je duke ndjekë? Pe gjamia me ti minara. Mashallah, atje duke shku edhe ju të mësu leximin edhe përmendja, po? Po, dhe shkronjat. Edhe shkronjat. Mirë shumë, të lumë Tamra. Zotë që përblej, falënderit shumë. Qëtë të mirë për ty. Kalojmë telefonat tjetër. Selamu alaikum. O alaikum, selam. Unë jam tua Gosha dhe vinë nga Prishtina. Nuk për dëgjosh mirë, afrojë ndështë ta telefonin pak edhe në thuj emrin? Unë jam tua Gosha dhe vinë nga Prishtina. Mirë shumë. Hajde në thuj, qka do me këndu? Do të thëmë surën ma onë. Mirë shumë. Ta dëgjojmë? Bismillahirrahmanirrahim.
أرأيت الذي يكذب بدين فذلك الذي يدؤ اليتيم ولا يهد ولا تم المسكين فويل للمصلين الذين هم على صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون المعون. بكر شم دعا فنندره شم بر تلفوناتن شدو تمير بر يوه كاليوم تلفونات تيتر Ornane. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam Muadh nga Prishtina. Mirë se na erdhe Muadh. Mirë se u gjeta. Qa po bana, qa po vyena. Mirë, mirë, ti? Bukur shumë. Qka po do me na lexu kësaj here? Qka fesës për në gjosh mirë? Për qa na kja thirë ti djallë? Me këndu, me komendu, me vazhdu ato ku komit. Hajde pa, hajde ta të qojmë. Bukur shumë. A mund është me përzidhë nëjë melodi pak më ndryshe? Ja, u dhubila. Nëjë melodi, a ki nëjë melodi tjetër? Full. Hajde është të në nëjë CD tjetër? Jo. Hajde filla ja. Muadh? Apo dëgjohemi? Muadh Abej? Se di nështë ta valjet të ndërpren? Okej, nëse mundesh prap me na marrë lidhjen? Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmetullah. Urna? Unë që e Merina. Prej? Vinë nga Kamenica. Mirë se në erë dhe Erina, qëka do me në këndu sot? Dua të këndoj e të jotin. Mirë, hajde pra. Bismillahirrahmanirrahim, e të jatu lillahi ve salavatu ve të ibatu, e selamu alejke ve juhe nebiju, ve rametu vahu ve berekatu, e selamu alejna ve ala ibadir lahen selahen, e shedu ane lahe lahe ilava, ve e shedu ane Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bukur shumë Erina. Ti sigurisht e din kur duhet me e thonë e të hjatin? Apo? E të hjatin duhet me thonë kur... Kur jemi ullur në namaz, apo? Kur të bim në sejgjde. Po, bim sejgjde, qohemi prej sejgjdes edhe rrim ullun. Edhe... Dhe e këndojmë e të hjatin. E të hjati është lutje. Edhe nuk ka nevoj me e thanë me bismillah, sepse nuk është sure Kur'anit, fsa për me e dit. Apo ja, a jetu njek në i kurs atje në Kamenica, a jetu shku në gjami, apo online, diska? Po, jam të shku në gjami, në të panit. Mirë shumë. Ju lumët, zotë ju rujtë, kaloni bukur, ju presim edhe herav tjera. Marim edhe telefonatën e fundit për sot, të dashur shikues. Hajde urna. Selamu alaikum, hudin deruar. O alaikum selam, bukuroshe. Unë po kam dëshirë me thonë nasin e dhe felikun, a ka mundësi? Ka mundësi, nëse i thu me rend, së pari felikun, pas taj nasin, po para këtyn e dyjave, dush me na thonë emrin dhe pringa i. Emri e mështë Rita dhe jam nga Prishtina. Bukur e Rita, fillo me felekon, pas taj nasin. Bismillah, Rahman, Rahim. Kula u dhe bradel felek, min shërin ma halek, o min shërin nga fikini dhe okab, o min shërin në fatat i filukab, o min shërin hasigini dhe hased. Pas taj? Bismillah, Rahman, Rahim. Kula u dhe bradel nas, maliki nas, illahi nas. Min shërrin vë sfatil hanan, e le dhijë vë sufi sudurina, në gjenërgjën nësë. Bukërshëm e Rida, si kemë suti këto dy sure?
këto mi kam su mamin. Ti kam su mamin. Po a jetu ndjek në i kursa, kene në gjami afer? Jo. Mirë. A më ndonë që javlin me fillu me ndjek në i kurs? Po. Po. Mirë, të uraj suksese e gjithat mirë. Zatë ishë për mdejë. Falemderit, edhe unë juve juroj një Ramazan të këndshëm. Falemderit, gjithashtu. Atëherë shikues të ndëruar, e të dashur, e të mirë, e miq të këtij emisioni dhe gjitha emisioneve të mira këtu në PIS TV. Ju falenderoj shumë që na ndjekni, e juve që na telefononi, e zbukuroni këtë emision. E në veçanti musafirët që vinë për çdo ditë edhe stolisin këtë emision, këtë ambient të ngrohtë. E i falenderojmë shumë edhe ndoshta kanë më thonë ndaj fjalë për fund, ndaj urim, ndaj përshëndetje. Ja uroj gjithë muslimanëve Ramazanin edhe Agjërin Saadet. Faleminderit. Uroj të gjithë muslimanëve Ramazanin edhe Agjërin Saadet. Mirë, faleminderit edhe për juve. A dhe shikues të dashur, ne këtu duhet ta përmbyllim, mos harroni, kanë mbetë edhe disa ditë, se po thonë shkoj i bekumi. E nëse do një martë këtë në studio, thirë një telefon, merë në terminin e përshtatëshëm, edhe hajde këtu të kalim qastet mira. Deri atëherë, mirë mbeqi, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.